Qartë, ku do të fokusohet rivitalizimi i kësaj industrie? Do të thënë do të vazhdojmë të prodhojmë ende armë të leta të modelit sovjetik, vetëm fishek, apo ndoshta do duhet të afrohemi pak edhe standardit e NATO-s nëse flasim për armë dhe për fishek, për shembull kalibri 5.56 mm apo armët e perëndimit? Pyetja jo është shumë e vend, base dhe një pyetje që shtuat që në fillim thatë a ka një studim. Ambicia për të rivitalizuar industrinë shtarake e qeverisë ka qenë qëmë për para, dhe kjo është shprehur edhe në të gjitha dokumentat strategjik dhe dokumentat të tjerë të rëndësishëm që miratuan së bashku me ligjën e industrisë dhe shoqërinë shtetërore të KAJ-s, dhe që është plani i fazës zhvillimit dhe strategjia ushtarake. Pra, rivitalizimi, rrjedhësimi i industrisë ushtarake përmendet si një kërkesë jo vetëm e NATO-s, bashkëndër NATO-s, bashkëndër Europian, por dhe një për të fuqizuar pra normal aktualisht forcat amatosera, pa tjetër dhe ekonominë shqiptare. Dhe për këtë Ministria e Mbrojtjes ka filluar para përgatitit, për para se të para 2 vjetësh ju drejtua një kompanie të NATO-s, agjensisë së NATO-s, agjensia për mbështetjen e prekurimit, NATO Support Agency, në kapelen të Luxemburg, e cila është një agjensi në fillim që merret me studime dhe prekurimet në fushën shtarake. Se për çfarë ka nevojë? Fati i mirë që ekspertët pra të agjensisë NATO-s kanë pasur një marrëdhënie dhe bashkëpunim edhe më parë gjatë kohës ku këto zina që kishim të ndërmarrit kishin një vëmendje për sa i përket kryesisht fokusuar në demilitarizimin dhe azisimin e municioneve ndërmjet projekte të ndryshme. Pra e njihnin facilitetet, e njihnin këto dhe ato kryen një studim, një plan studimi, fizibiliteti, duke dhënë dhe disa rekomandime bazuar në fuqit, pikat dopta, pikat e forta, ku janë rrezikët, trendet, dhe duke bërë edhe një prolgaritje, ato dole me disa konkluzione që rekomandime për Ministrinë e Mbrojtjes që këto edhe mund të rivitalizohen, pa tjetër me mbështetje të Ministrisë e Mbrojtjes. Dhe cilat ishin të armë? Dhe armët kërësisht si fillim, shëgjere ka të të hardojnë plan biznesi. Të ketë disa objektive, ku primare pra janë forësat amatose, modernizimi i mbrojtjes, dhe kërësisht dhe filloj me kalibrat e letë, janë kalibrat e NATO-s, armatimet e leta, kalibrat e letë, riparimin, mund fokuson, demilitarizimin, pa tjetër dhe azisimin, të gjitha këto procese. Por, kjo i takon KAJ-s, për të hartuar një plan biznesi se si të operoj. E rëndësishme është që Ministria e Mbrojtjes i ka krijuar facilitetet duke krijuar agjensinë e industrisë së mbrojtjes në Ministrinë e Mbrojtjes, e cila do të merret me hartimin e politikave, kuadrin rregullator, standardet, krijimin e dhënë licencave, miqyrjen, kontrollin, të gjitha elementet e tjera që i duan një industri e mbrojtje. Pra, agjensia do të asistojë jo vetëm për shëgjërin shtetërorë, por edhe për të tjera, pra është kuadri ombrella, është kuadri regulator, se si të funksionojnë pra të gjithë operatorët ekonomikë, në këtë rast shëgjëria KAJ-o, dhe KAJ-o do hardhe një plan biznesi, me objektiva, bazuar edhe në kërkesat të tregut. Ministrinë e Mbrojtjes ka kryuar edhe një sistem të tërë, ekosistem, pasi është dhe kryuar, si që një duhet në dini, që është kryuar qendra e inovacionit për sigurinë dhe mbrojtjen, i cila bën kërkime të reja për bizneset të ndryshme, start-upe, teorinë inovative, zhvillimin e tyre. Kjo pa tjetër që shëgjëria shtetërore KAJ-a do të bashkëpunoj me këtë për të apënizuar atë me element të rëndësishëm të kërkimit shkencorë.